Ish drejtori i qendrës kryesore të mjekësis familjare në reagimin e ti të paracat detëve, akuzoi komunën e Ferizajt për munges të mbikqyri së projekteve me donator, si pas të nga 5 vetura që ishin paraparti dhurohen që këmë fës në vitin 2015, gjatë kohës sa ka udhequr këtë institucion, aty kishin arritur vetëm dy. Sa i përket 8 mjetëve, do të citoj njenin 5 të marveshës e komunës me karitas Kosovën, që mësë mjëri së qarën këtë qështja. Në këtë marveshe, aspekti financiar do të mbulohet me përçindjen nga Komuna e Ferizajt 60% me mjetë monetare dhe nga Karitas Kosova 20% me pajisje. Komuna e Ferizaj do të transferoj në logarinë e Karitas Kosovës shumën në vlerë për 150.000 euro, ndërsa Karitas Kosova në këtë projekt do të investoj me gjithsej të 5 vetura, një vetur për shërbim të transportit për personat me regjim të dializës, 3 vetura për ekipet mobile të kujdesit shëndetsor dhe një vetur për nevojat të shëndetsist në Ferizaj po ashtu Karitas Kosova do të investojë në pajisje shëndetësore për ekipet mobile, material shëndetësor për pacientët si dhe me material shëndetësor për nevojat të QKMF-s. Nga deklaratat e fundit të kryetarit, del se pas ka arritur vetëm një vetur, sepse ajo që është nga komuna, pas ka për të këthyër sërisht karitasi. Nga ato që janë premtuar në marveshje, mbeten edhe 4 të tjera të arinë. E drejtori i shëndetsis në Ferizaj, Burim Karameta, thot se të gjitha veturat që janë para par në projektin e Karitas Kosovës dhe Komunës e Ferizajt, kanë qenë në shërbim të që këmë fës. Ato vetura kanë qenë në funksion të projektit në shërbim të qytetarve të cilat i kanë vizitu familjet në nevoj. Familjet të cilat kanë pas nevoj për përkujdesi shëndetsore shtëpjake. Do të i ka marë që këmë të pëzverdurat? un po them edhe një herë, ato kanë qenë pjesë e projektit në shërbim, të cilët kanë qenë në funksion. Çështja e tenderit për stomatologji që e përmend drejtori i Drejtorisë për Shëndetësi dhe Mirësinë Sociale ka qenë problematik Për faktin se nuk kam punuar të koroptohem, tenderit dy herë është prishur se nuk kan mundur të tja japin në kujt kanë dashur. Kur janë detyruar të më japin mua, janë hakmarë duke mos më paguar 37.000 euro për pajisjet që kam sjellë. Për këtë arsye, unë nuk kam mundur të paguaj obligimin e tatimit në daj shtetit. Drejtori Karameta pat akuzuar Bajramin për keç përdorim të karigave stomatologike, mirë po kësaj radhe nuk ofroj fakte konkrete për to. Unë kam qenë i vogël, kur ka qenë kur e njoftur skandalet me karika stomatologike dhe unë këto informata i kam mësuar nga të tjerët nga kesh përdërime që janë bo me ato të ndjerë në vitet e kaluara, me siguri para 10 viteve apo 15 viteve, gjithashtu dhe për borgjit të cilat i ka shtetit rrët 38.000 euro, 20.000 euro, këto janë informatat që i ipën nga, nga bashkëpontorët e ti, nuk kam detajet tjera unë. Akuzat në dërmjet Aslan Bajramit dhe Burim Karamejtës vinë pas shkarkimit që pushtetit ferizaj të i bëri Bajramit nga pozite e drejtorit të QKMF-ës.